Në studion e editarit tashmë është bashkuar me ne koordinatori i bindjes demokratike, zoti Patozi. Mirë se vini. Mirë se vini. Zoti Patozi, pos një 30 qershorit pazakonshëm, në kohën që Shqipëria tashmë po pret një përgjigje të rëndësishme për të hapur një portë europiane, ajo e 18 tetorit, si besoni ju, do të kemi një po me kushte apo një refuzim të radhës? Më shumë gjasa ka të ketë një po me kushte, po të gjitha versionet janë në tavolinë, janë në lojë dhe nuk besoj që është kjo ngjarja më rëndësishme politike që shqiptarët presin, sepse kam përshtypjen që ka një lloj lodhje edhe me trajtimin e procesit integrimit, sikur është shumë domethënës në jetën e Shqipërisë, në ekuilibrat sociale etj. Unë si e lexoj që më shumë gjasa ka që të ketë kushte, dhe unë do doja që këto kushtet ishin sa më të ashpra dhe sa më të personalizuara, në kuptimin që gjithkujt i tregojë ajo detyra që kishte për të bërë që negociatat një ditë të çlirohen. Diskutohet se procesi zgjedhor dhe sistemi i drejtësisë, reformimi i tij do të jenë kushtet kryesore të cilat do të jenë sërish prioritete për Shqipërinë. E mundur? Po pa diskutim. Unë mendoj që pas një lloj ecjeje të reformës në drejtësi, sfida tjetër politike e Shqipërisë është një reformë elektorale e cila në radhë të parë do të japi fund krizës, sepse ne jemi në një situatë krejtësisht absurde, ku majoranca nuk po di çfarë të bëjë me pushtetin, me obezitetin nga pushteti, pra me një pushtet, me mbi pushtetin, kurse opozita s'po di ku të fusi kokën nga mungesa e tij në të gjitha nivelet. Pra jemi në një situatë absurde që vjen për shkak të një krize të fortë përfaqësimi politik, e cila sipas meje zgjidhet vetëm me zgjedhjet parakoshme, se në rast se ne do ta lejojmë qeverinë që të zvarritet deri në vitin 2021, sigurisht që do të kemi humbur shumë si shoqëri, dhe që të shkojmë në zgjedhjet parakoshme sigurisht që ka nevojë për një reformë elektorale. Se në rast se do të shkojmë me këtë ligj që kemi, ne do ta shtyjmë, ndoshta pak, do ta retushojmë krizën, por nuk do ta zgjidhim atë. Kur jemi tek gjendja absurde, po e quani ju, është e pazakontë precedenti i parë kjo situatë edhe post 30 qershorit, por edhe para tij. Megjithatë, duket se ka ardhur një iniciativë radhës për t'i përafruar palët, ndoshta jo drejt për zgjidhjen e krizës, por për reformën zgjedhore. Është OSBE-ja i cili ka ftuar tashmë të gjitha palët në një tryezë në datën 25 shtator. Si e shihni iniciativën, një kamuflim për t'i ulur palët në tryezë apo është realisht reforma zgjedhore piknisja? Jo, unë besoj që çdo gjë që ne të shpikim, ne do të na çojë në zgjedhje, pra ne do ta zgjidhim përmes votës, sepse asnjë krizë politike nuk zgjidhet ndryshe në një vend demokratik dhe ne pretendojmë që të jemi tillë. Pra, pa reformë elektorale nuk mund të ketë zgjedhje, sepse do ishin krejtësisht të panevojshme dhe nuk do të zgjidhen asgjë. Dhe sfida edhe e komunitetit ndërkombëtar, po themi, po sidomos se klasës tonë politike është që ne të kemi një reformë të qëndësishme. Si e shikojmë ne tani këtë reformë? Në rast se kjo do të bëhet me retushim të kodit elektoral, duke zgjidhur një problem të lehtë, të tillë siç ka shumë tentativa për ta trajtuar, ne nuk dalim nga ky spiral. Pra ju thoni se reforma duhet rinisi nga themelet? Jo, unë besoj që ne kemi nevojë për ndryshimin e sistemit. Pra, unë besoj që ky sistem, që është në grahmët e fundit, ka degraduar dhe ka prodhuar këto kriza, dhe shembujt janë ulëritës, dy krizat e fundit. E para që prodhoi pazar në 2017, pra në 17 maj, dhe e dyta që për pak e çoi vendin në përplasje civile me 30 qershor, janë krisje të forta të sistemit, ulërimet e fundit të tij. Në rast se edhe faktorin ndërkombëtar, OSBE, ODIHR-i apo edhe partnerët tanë strategjik do ta trajtojnë këtë si krizë të disa personazheve me gjithë rëndësinë e tyre dhe me gjithë problematikën e tyre, që i kanë shkaktuar shumë mandralla vendit atyre, komunikimit me ta e kështu me radhë, e kanë gabim se kjo është një krizë e sistemit. Pra kjo duhet ndryshuar në sistem. Sistemi jonë politik favorizon qartazi partitë kryesore, dhe brenda tyre i ka kthyer në sultanate, pra vetë partitë kryesore i ka kthyer në sultanate të kryetarëve, dhe ne kemi mbritur në këto deformacione të tmerrshme
të institucioneve tona, po edhe të komunikimit politik. Ju besoni se ka një mungesë ndërgjegjësimi për natyrën e krizës cilën e kalojmë me këtë sistem? Unë do doja që partnerët tanë ta lexojnë drejt, sepse shoqëria shqiptare është koshjente. Palët kryesore, pra forcat kryesore politike rezistojnë dhe deklaratat e tyre të fundit unë i kam parë me shqetësim. A do të arrin ta gjejnë vullnetin për të kontribuar në këtë kryesë? Partitë tona kryesore që janë përgjegjëse për situatën dhe për degradimin dhe aplikimin e keq sistemit, sepse ne mirë që kemi një sistem jo të mirë, po e aplikojmë edhe keq, i nxjerrim fundin atij. Megjithëse janë përgjegjëse, duan ta ruajnë sistemin. Dhe unë kam parë deklaratat e përfaqësuesve më të lartë politik të dy partive kryesore, të cilët nuk e kanë qef atë temë. Pse e keni lexuar kësaj, a do të detyrohen ata që të kontribuojnë për ndryshimin e sistemit? Ata detyrohen në dy mënyra. Që janë? Sipas me, e para një presion i të gjithë aktorëve të tjerë që janë të prekur nga sistemi, po që edhe kanë arritur një shkallë ndërgjegjësimi, që gjëja që na duhet është dalja prej tij. Ne duhet të çlirojmë listat nga kryetarokracia, listat e ashtu duhet të çlirojmë partitë nga sundimi i njerëzit dhe sigurisht do çlirojmë institucionet dhe pastaj do shkojmë në një palë zgjedhje normale, se s'po pretendojmë që të kemi zgjedhje të lira të ndershme që në rastin e parë. Çlirojmë komisionet zgjedhore dhe pastaj mund të pretendojmë që arrijmë një marrëveshje të madhe sociale e cila mund na shpëtojë nga krizat. Unë besoj që faktorët e brendshëm, të gjithë ata që preken, shoqëria civile, media, përfshirë këtu, por edhe faktori ndërkombëtar, i cili në një farë mënyrë është edhe arbitër, por edhe ndërmjetësues në krizat tona, mund t'ja dalë që ti bind palët që kjo është rruga e vetme. Po unë e mendoj si mision të vështirë. Më përmendet presionin si një alternativë e mundshme. A është një lloj presioni indirekt edhe ftesa dhe ndërmjetësimi i OSBE-s në këtë rast? Nuk besoj. Ajo është një përpjekje, besoj, për ta nisur, pra për ta filluar këtë temë, sepse ne sot dim vetëm që Partia Socialiste, kryetari i saj dhe kryeministri i vendit, thotë që nuk e shikon djallin pas sistemit, që fshihet pas sistemit, duke marrë përsipër një barë të rëndë edhe për vetën e tij, se në rast se nuk është sistemi problem, atëherë i bie që të jetë ai problemi. Dhe ai e merr përsipër vetëm sistemin mos ta ndryshojë. Merr përsipër të jetë vetë djalli. Dhe kam dëgjuar hierarkët e tjerë të lartë Partisë Socialiste që janë të gatshëm të ndryshojnë komisionet, të depolitizojnë komisionet zgjedhore, po deri aty shkojnë. Palën tjetër, e kam parë që është po kaq refraktare tek ndryshimi i sistemit, se thotë nuk është problem sistemi, problem është Edi Rama. Pra janë fanatik të sistemit aktual. Do me thënë, ata mund mos bien dakord për asgjë në këtë botë, pra mund mos bien dakord edhe që sot është e mërkur dhe është ora 1:30, po bien dakord pa u takuar fare kur vjen puna te sistemi. Dhe Partia Demokratike, për shembull, nuk e kam dëgjuar që të jetë dakord edhe për depolitizimin e komisioneve, as për kaq. Pra e shikoj si një ndërmarrje jo të lehtë për të arritur të ndryshimi i sistemit, por që ende e shpresoj që nuk do jetë misioni pamundur. Një pjesë të ftesave të adresuara tashmë nga misioni OSBE, si kemi mësuar, a është bindja demokratike e ftuar në këtë tryezë dhe a do të marrë pjesë nëse po? Jo, unë e kam marrë vesh rrugës kur po vija për tek studio e juaj dhe nuk di, ndoshta ka ftesë, ndoshta nuk ka, por kjo nuk ka shumë vlerë. Në rast se ne jemi trajtuar si parti parlamentare, pra që kemi një deputet në parlament, ndoshta nuk është pare udhë se janë ftuar vetëm aktorët që ekstra parlamentarë, pra ata që janë jashtë parlamentit. Hipotetike, nëse do të ftoheni, do të jeni pjesë e tryezës? Patjetër që po. Patjetër që po dhe do jemi dhe aktiv në tryezë për të thënë gjithë optikën dhe këndvështrimin tonë për këtë çështje. Më thatë se vullneti i munguar i palëve politike, sidomos dy kampeve kryesore, nuk besoni se do të çojnë në rezultat. Nëse jo për reformën zgjedhore, a do dalë ndonjë produkt nga kjo tavolinë, nëse ata gjithmonë ulen? Tani kjo tavolinë është ekskluzivisht për reformën zgjedhore dhe nëse del në një produkt për saj, të paktën ajo që unë pres është që qytetarët shqiptarë të mësojnë se kush e pengon arritjen e një konsensusi për të ndryshuar rendin e gjërave në Shqipëri, në mos
s'duhet besoj tek mrekullit që mund të arrihet një rezultat qoftë edhe në tavolinë që palët përafrohen qëndrimit e tyre. Besoj se e keni dëgjuar deklaratën e zotit Basha që thotë se zgjidhja do të gjendet brenda nesh. Tani, e kam dëgjuar, po mua këto deklaratat patetike të sovranistëve të vënuar, cilët punojnë në këtë profesion e ushtrojnë part-time, gjithmonë më kanë shkaktuar humor. Pse? Se unë kam parë për shembull mbaj mend seancën e famshme të reformës në drejtësi, 3 vjet shkuara, kur u ngritën 140 karton jeshil. Pro kësaj reforme? Pro kësaj reforme, duke përfshirë dhe vetë zotin Basha që ishte 141-i, i cili ishte prezent në lozh, sepse s'kishte mundësi të votonte. Por erdhi aty që për të konfirmuar të shprehte dëshirën që edhe ai e votonte këtë reformë. Kam parë po ashtu, kam dëgjuar paralajmërime të frikshme për protesta që do përfundonin me djegje qeverisë të Tiranës, Shqipërisë e kështu me radhë, po që pas një telefonate të largët përtej Atlantikut kanë përfunduar në përqafime mes policëve dhe protestuesve. Pra duhet të them që po zgjidhja së brendshme? Atëherë ne kemi nevojë, sidomos tani, për partnerët tanë strategjik. Ne në fakt, sipas meje, kemi nevojë të përhershme. Por sidomos në kohë krizash, ne kemi nevojë ulëritse për ta, dhe historia jonë e këtyre 30 vjetëve e ka treguar në 1000 shembuj. Pra, kur ata kanë humbur pak vëmendjen ndaj Shqipërisë, apo ndaj klasës tonë politike, apo ndaj udhëheqjes tonë politike, ne gjithmonë kemi rënë në gabime të tmerrshme, siç ishin edhe krizat e fundit, pra pazari para 2 vjetëve dhe kriza e zgjedhjeve të 30 qershorit. Ndaj mendoj që roli i tyre është i pazëvendësueshëm dhe i domosdoshëm. Kush mendon që e zgjidh me forcat e veta, sigurisht na kujton një kohë të largët, sepse ne jemi problemi, nuk jemi zgjidhja. Problemin e kemi shkaktuar ne dhe vetëm ne, kemi ekskluzivitet për këtë gjë. Dhe ju po thoni se jemi të paaftë për ta zgjidhur vetë. Po jemi të paaftë përderisa e çojmë veten që gjysma ka ikë nga parlamenti, gjysma tjetër nuk di çfarë të bëj me atë pushtet që i është. Zoti Patozi, unë besoj se e keni ndjekur me koherencë edhe çdo hap dhe zhvillimet e fundit që vinë edhe nga boshti opozitar jashtë parlamentar gjithmonë, fronti i bashkuar i opozitës. Si keni parë qëndrimet së fundmi? Ka pasur deklarata të cilat shpesh lexoheshin si thyerje e qëndrimeve të përbashkëta, duke sikur liderët nuk dilnin në unison. Kjo kryesisht për zgjedhjet me ose pa Edi Ramën. Zonja Kryemadhi mendon ndryshe, zoti Basha i qëndron kushtit kategorik. Atëherë kjo është e vërtetë. Unë e shikoj si shenjë mirë faktin që disa prej tyre kanë hequr dorë nga kushti absurd, sipas nesh të paktën, dhe ne kemi shprehur edhe me vendim politik se ne u futëm në zgjedhje, kanë hequr dorë nga kushti që nuk shkojnë më në zgjedhje pa Edi Ramën. Dhe ky është një lajm i mirë, po jemi shumë larg që nga deklaratat të kalojmë në vendime. Dhe unë them që do rrjedhin shumë kohëra që të mbërrim të një vendimi të tillë, cilin ne do ta mirëprisnim. Sigurisht që mua nuk më bëhet qefi, pra nuk më vjen mirë të shikoj kaotizëm tek opozita, sepse unë e konsideroj veten, ne e konsiderojmë veten si një faktor opozitar. Pra ne do donim që opozita të ishte e bashkuar në idenë e zgjedhjeve të parakoshme, e cila me apo pa Edi Ramën duhen bërë në Shqipëri, në rast se nuk duhen zvarriteni. Në qoftë se dikush do ta fusi prap këtë debat në rrafshin e preteksteve apo alibive të tipit duhen bërë edhe këto zgjedhje dhe ato, po të quhet ky, po tiki ai, po të bëhet në zgjedhje Federatës Futbollit, po edhe të kampionatit mundjes, sigurisht që kjo nuk zgjedhet, ky debat mund të zgjasë 100 vjet, po zgjedhjet vijnë shpejt. Unë do doja që i gjithë kampi opozitar, pra kush e ndjen veten opozit, të jetë i bashkuar drejt qëllimit të zgjedhjeve të parakoshme sa më shpejt që të jetë mundur, me një reformë të qëndrueshme elektorale. Kur jemi tek ndjesia, edhe ju më thatë se ndjeni pjesë e kampit opozitar. Nëse do të kishit një ftesë, unë jam, nuk është çështje ndjesie, nëse do të kishit një ftesë nga zoti Basha, do e pranonit të bëheshit pjesë e këtij fronti? Zyrtarisht, sepse ata janë fronti opozitar, zoti Basha me aleatët. Unë gjithmonë kam refuzuar që t'jap përgjigje për ngjarje që nuk ka ndodhur, pra për situata hipotetike, dhe nuk kam pse e prish këtë rregull tani.
Tani, unë jam në krah të çdo faktori opozitar ku sigurisht përfshihet edhe Partia Demokratike, që është, po themi, partia kryesore e opozitës, mjafton që të jemi bashkë në qëllimin final për të arrëzuar këtë qeveri me zgjedhje të parakoshme mundësisht dhe sipas disa standardeve të reja që të anashkalojmë këtë sistem të kalbur politik. Se të qoftë përgjigja juaj nuk e përjashton bashkëpunimin e mundshëm. Absolutisht. Unë as nuk paragjykoj dhe as nuk refuzoj askënd në bashkëpunimin politik. Madje mund të them edhe këtë, që me çdo faktor opozitar është natyrale bashkëpunimi, i cili mund të bëhet edhe në distancë, mund të bëhet edhe në afërsi, nuk ka shumë vlerë. Po jam i gatshëm që të bashkëpunoj edhe me ndonjë forcë qeveritare, bile edhe me Rilindjen vetë, në rast se ajo është dakord për ndryshimin e sistemit. Vetëm këtë pikë. Ky është kushti kryesor i bindjes demokratike. Në rast se qeveria është dakord për ndryshimin e sistemit, sipas meje është lajm mirë, pastaj sigurisht që ne kemi 1000 arsye tjera për të qenë opozit me qeverinë. Ndërkohë, një tjetër kapitull i rëndësishëm i cili ka bërë edhe zhurmë së fundmi me të drejtë është tashmë misioni për shkarkimin e presidentit Republikës. Si e keni parë pozicionimin e tij ndërkohë që majoranca po e vazhdon punën e saj për ta finalizuar? Unë kam parë si një pasqyrë tjetër të rënies së sistemit, degradimit të sistemit. Pra janë dy institucionet më të rëndësishme të shtetit, Presidenti i Republikës dhe qeveria, cilët janë edhe majoranca, nëse do e fusim edhe parlamenti, që janë në një konflikt të panevojshëm, të egzageruar dhe që sjell vetëm dëme. Shenjë të degradimit e shihni iniciativën për ta shkarkuar presidentin e Republikës? Jo, unë tani them që të dyja palët janë përgjegjëse për sa po ndodh, dhe siç është përgjegjëse majoranca edhe për zgjedhjen e panatyrshme të zotit Meta aso kohe, sigurisht që nuk shoh në përgjigje më të matur edhe më të përmbajtur edhe nga ana zotit Meta, se shikoj një egzagerim, një teprim të rolit të presidentit dhe kompetenca që nuk ja jep askush që ai i merr rrëmbënë deri tjerë. Por nuk e vendos unë që është shkelur apo s'është shkelur, unë kam thjesht një opinion. Opinionin tuaj, prandaj. Atëherë shkelja e kushtetutës, sipas meje, ka qenë flagrante, por tek e fundit janë institucionet ato që vendosin. Unë nuk besoj që shkarkimi i zotit Meta e zgjidh krizën. Ashtu siç nuk mendoj që ajo që po bën zoti Meta në raport me majorancën, por edhe me vendin në përgjithësi është mënyra e duhur. Pra ka një teprim. Nuk ka qenë një tratative presidentit një republike për t'i ulur palët, për t'i ulur tonet dhe tensionet, gjithmonë për të shërbyer në sigurinë kombëtare, për cilën ai thotë se mund të cënojë. Ai as e ka bërë këtë, po edhe po ta bënte do dështonte menjëherë pa asnjë dilemë. Sepse e ka humbur atë që t'jesh interlokutor, që t'jesh ndërmjetësues mes palëve që kanë një konflikt apo një debat mes tyre, duhet t'japësh minimumi një shenjë, një imparcialiteti që ai s'e ka pasur në asnjë ditë të presidentës vet. Po kjo tashmë është një temë e tejkaluar. Unë nuk mendoj që është shkarkimi i presidentit zgjidhur, dhe mendoj që më shumë majoranca do ta delegjimoj politikisht, pra do ta telendisi politikisht dhe t'ja uli influencën, ta çfaktorizoj presidentin se sa ta shkarkoj realisht. A ja del kësaj? Po unë e ndjej që don vetëm ta telendisi, por sigurisht që në rast se do ketë një përgjigje gjysmë ndihmuese nga Komisioni i Venecias dhe në rast se gjykata kushtetuese do ngrihet shpejt, edhe mund ta bëj fakt kryer, por nuk ka nevojë për ta bërë këtë gjë. Unë mendoj që presidenca mund të qëndrojë në drejtimin e Ilir Metës, qoftë edhe si i vetmi pushtet që i ka ngel opozitës në këtë ditë të keqe, ku ajo pothuajse nuk ekziston në hierarkinë e shtetit. Po sigurisht. Unë ju falenderoj që ishi sot këtu. Faleminderit ju për mundësinë.